Banorët e shtëpisë më të famshme në Shqipëri janë dalë në çifti për të realizuar një emision radiofonik brenda shtëpisë. Luizin dhe Kiara, të cilët e zhvilluan bashkë emisionin, folën fillimisht për çiftet e edicionit të kaluar, duke shprehur mendimet e tyre dhe duke prekur dhe marrëdhënien e tyre brenda formatit. Që në nisjet e emisionit, Kiara e prezentoi veten si Kiara Tito Eli, një prezentim që u nis disa ditë më parë si batut nga Luizi, por që tani pothuhet plot dashuri nga moderatorja. Luizi dhe Kiara folën për dashurinë e tyre, duke nisur që nga momenti kur e kanë parë për herë të parë njëri tjetrin. Ja ku shkaqën mendimi i parë çiftit për njëri tjetrin. Gjëja që nuk më pëlqeu në fillim është që nuk ishte mjekër, deklaroi Kiara. Edhe unë natën e parë që kam hyrë, kur të pash më arsua gjithçka, të kisha parë nga jashtë, por i keni fotot me filtra ju, deklaroi Luizi. Më tej Kiara foli plot dashuri për Luizin, madje uroi të gjitha vajzave që të kenë fatin e saj. Këngëtar nga ana tjetër ka nisur që tani me ëndrrat për të ardhmen.